49 milion dollar nga MSS, lajmi i mirë për Kosovën, por çka do të përfitojnë qytetarët? Ditë më parë, presidenti vendit Hashim Thaçi udhëtoi për në Washington të SBA-ve, ku nënshkroi në emër të Kosovës marrëveshjen 49 milionshe me Agjencionin Federal Amerikan, korporata e sfidave të mileniumit MSS. Përveç Thaçit, grandi 49 milion dollarësh nga MSS për Kosovën, po cilësohet si arritje për vendin edhe nga zyrtarë të tjerë shtetërorë, por shkruan Gazeta e Re. Kryeministri Ramush Haladinaj ka thënë se në shkrimi i kësaj marrëveshje është lajm i madh për Kosovën dhe se është i bindur se me lajme të tilla konfirmojmë se të rinjtë tanë mund ta bëjnë shpresë në Kosovë, jo në vende tjera. Këto qëndrime kryeministri Haladinaj i bëri në një konferencë për media të mbajtur dje së bashku me koordinatorin nacional për sfidat e mijëvjeçarit, Petrit Selimin dhe Sara Olmstedt nga MCC. Përveç vijave të trasha në këtë konferencë nuk u bën të ditura projektet konkrete për të cilat do të shfrytëzohen këto fonde. Selimi tha se mjetet në vlerë prej 49 milion dollar do të dedikohen në fushën e energjisë eficiente dhe sundimit të ligjit. Ai bëri të ditur se fondi do të filloj të themelohet në fund të këtij viti. Arritja e kësaj marrëveshje sipas njohësit të çështjeve të ekonomisë Lulzim Beqiri është lajm shumë i mirë si për institucionet ashtu edhe për qytetarët e vendit. Një marrëveshje e tillë sipas tij me një organizatë kaq të çmuar e rrit optimizmin dhe përfitimet që do t'i kenë qytetarët e Kosovës. Përfitimet nga ky grant do të jenë të natyrave të ndryshme, duke filluar nga fuqizimi gjyqësorit, luftimi korrupsionit, nepotizmit e drite projektet për krijimin e vendeve të reja të punës. Ky projekt parashet edhe stabilizimin me furnizim të energjisë elektrike, pasi Kosova vuan shumë nga mos funksionimi i mirë i kapaciteteve energjetike. Dihet që mungesa e energjisë elektrike ka qenë njëri ndër shkaktarët kryesor të bërit biznes në Kosovë. Ky program parashet që të fuqizojë llogaridhënien institucionale, qarshi mirëqenies qytetare, ka deklaruar Beqiri. Edhe pse përfitimi i këtij grandi po cilësohet si arritje për vendin, vlera e tij do të mund të ishte shumë më e madhe, mirë po Kosovës i ndërua programi nga i kompakt në atë threshold. Kosova ka mundur të fitonte 500 milion dollar nga MCS, por për shkak të mangësive në sundimin e ligjit dhe dobësive ekonomike, ajo mori donacion 49 milion dollar. Grandin prej 500 milion dollarve përfitoi Nepali, por në konferencën e sotme nuk u përjashtua mundësia që të ardhmë përfitimet e Kosovës nga MCS të kenë vlerë më të madhe. Sipas përfaqësueses MCS Olmstedt, ky grant është reflektimi i punës së qeverisë për të përmirësuar sundimin e ligjit dhe për të kontrolluar korrupsionin. E koordinatori Selimi Veçtjera shtreksoi se programi Threshold është para përgatitje për atë kompakt. Pra, Kosova nëse arrin suksese dhe partneritet me MCC-n dhe qeverinë amerikane, absolutisht nëse arrin notat dhe vazhdon progresin, nuk e përjashton fare që të kualifikohet për mjete tjera investive. Ne kemi filluar me 49 milion, që është një shumë e dyta më e madhe në historinë e MCS-s, por nuk e përjashtojmë se nëse shënohet progresi më të utjeshëm në sundimin e ligjit, liritë ekonomike me 20 nota të tjera që janë në zyrtarë që të vazhdojmë me investime të më të utjeshme, është shprehur Selimi. Sipas ekonomistit Zekeria Shabani, mjetet e përfituara nga MCC do të shfrytëzohen për programe që janë në zhvillim sipër, mirëpo ai mendon se shuma që ka arritur të marrë Kosova nuk është premtuese për efektet të mëdha. Programet në të cilat është kualifikuar Kosova për fondin 49 milion dollarësh ka të bëjë me transparencën dhe llogaridhënien e qeverisë së Kosovës dhe reduktimin e shpenzimeve të energjisë. Pra, mjetet do të shkojnë në programet të cilat janë në zhvillim sipër në forma të ndryshme dhe shuma që ka arritur të marrë Kosova nuk është premtuese për efektet e mëdha. Megjithatë, me zbatimin e drejtë të politikave të mijëvjeçarit do duhet të kishim një qeveri më transparente dhe llogaridhënse për qytetarët të saj, ka thënë Shabani për Gazeta e Re. Qeveria e Kosovës sipas tij nuk ka avancuar në sundim të ligjit, në lirinë ekonomike dhe nuk ka investuar mjaftueshëm në sektorë tjerë të cilët do të mund të garantonin rezultate konkrete nga shpenzimi i këtyre mjeteve të MCC-s. Kujtojmë se korporata sfidat e mijëvjeçarit Millennium Challenge Corporation MCC është agjenci qeveritare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e krijuar në vitin 2004 nga Kongresi Amerikan. Ajo vepron ndaras nga Departamenti i Shtetit dhe USAID-i dhe basohet në iniciativat për shtetet në zhvillim, ku vetëm ato shtete që plotësojnë kriteret kanë të drejtë për ndihmë. Kjo agjenci çdo vit ndon grande për shtetet me të ardhurat të ulta dhe mesatare për kokë banori për të mbështetur zhvillimin ekonomik dhe zhdukjen e varfërisë.